Shikues nderuar, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin e orës 23 në ABC News, ju njoh me zhvillimet kryesore. Raporti vjetor i Departamentit të Shtetit kritikon rrep mediat në Shqipëri, lirinë dhe pronarët e tyre si edhe sjelljen e qeverisë. Në raport përmendet shembja e hotelit të Hysen Belliu nga qeveria, por pronarët e mediave cilësohen se përdorin ekranet si armë për interesat e tyre. Por raporti ka përmendur veçanërisht dhe specifikisht pagesat që disa media qendrore dhe gazetarë të njohur kanë marrë nga inceneratorët e cilësuar gjërësisht si një aferë korruptive dhe nën hetim nga spak. Ndërkohë vlerësuar fakti që reforma në drejtësi po jep rezultate dhe korrupsioni po ndëshkohet. Liria e medias, përhapja informacionit, rrysnia nga faktorët politik, por edhe nga ndikimi që ka patur në shoqëri kanë qenë ndër çështjet kryesore që janë analizuar në raportin vjetor i Departamentit Amerikan të Shtetit për të drejtat e njeriut. Konkretisht, vëzhguesit amerikan kanë vënë në dukje se qeveria, partitë politike, bizneset dhe grupet kriminale u përpoqën të ndikonin në media në mënyra të papërshtatshme. Si shembull është marrë shembja në dhjetore e hotelit Prestige Resort nga Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit, me argumentin që janë shkelur ligjet e ndërtimit. Pronari i hotelit, njëkohësisht dhe pronari disa mediave dhe bizneseve të tjera, Irfan Hysen Belliu, ka pretenduar se shembja objektit ka ardhur si pasojë e kritikave dhe kundërshtimeve që ka patur ai ndaj qeverisë. Nga ana tjetër, qeveria insistoi se shëmbja e hotelit ishte kryer në përputhje me ligjet në fuqi. Mirëpër raporti ka konstatuar rastet që pronarët e mediave kanë përdorur pozitën e tyre si një armë për interesat e tyre. Ndërkohë akuza më e rëndë dhe më e re që përmendet në raport për herë të parë këtë vit është përzierja e mediave në aferën e hetuar nga spak të inceneratorëve. Departamenti i Shtetit citon publikimin e pagave në dhjetor të vitit 2021. Ku provohet se disa media dhe televizione qendrore, si edhe gazetarë të njohur, morën shumë të mëdha parash nga inceneratorët, kompani që ishin nën hetim për korrupsion. Rrjedhja e pagave në dhjetor 2021 dhe janar sugjeruan se disa gazetarë të shquar dhe media morën pagesa direkte nga kompanitë të kontraktuara për të ndërtuar inceneratorët. Kompanitë e inceneratorëve ishin nën hetim për korrupsion dhe mashtrim. Departamenti i Shtetit po ashtu pretendon se ka patur raporte të besueshme sipas të cilave përfaqësuesit e lartë të mediave përdornin organet e tyre për të ushtruar shantazh ndaj bizneseve, duke i kërcënuar ato me pasqyrim negativ. Në dokumentin e publikuar përmendet rasti i shprokurores Elisabeta Imera, e cila ngriti një padi penale kundër gazetarit Isa Myzyraj për shpifje. Myzyraj raportoi se kishte marrë kërcënime, të cilat ai pretendoi se ishin reagimi i Imerajt ndaj komenteve të tij në rrjetet sociale. Gjatë një procesi vettingu që rezultoi me largimin e saj nga detyra më 27 prill, me akuzat për pasurinë dhe integritetin e saj. Në fund të vitit, çështja mbeti në gjykim në gjykatën e rrethit të Elbasanit. Qeveria tërhoqi një paketë legjislative kundër shpifjes që kishte miratuar provizorisht në vitin 2019 pas kritikave nga gazetarët, mediat, organizatave dhe Komisionit të Venecias. Por raporti gjithashtu kritikon mënyrën se si shumë portale online operojnë në vend, pronësinë e tyre të dyshimt dhe si agendat që ata ndjekin. Partia Demokratike Zyrtare ende nuk ka një vendim nëse do të kandidoj në të 61 bashkitë e vendit apo diku do të toleroj për të mos ndarë votën e demokratëve. Ali Beja zhvilloi sot për herë të parë mbledhje në zyrat e reja në një hotel. Nga një hotel në një tjetër, por me dallimin se ky i dyti është zyrtar dhe i veshur me logon e PD-s që ka lënë Basha para se të deklaronte dorëheqjen. Enkelejt Ali Beja, i komanduari në krye të PD-s, zhvilloi për herë të parë këtë mbrëmje të kësaj të hëne, një mbledhje të gjatë me deputetët dhe antarët e kryesisë së tij në zyrat e reja. Ky është ambienti. Është kjo sallë modeste, janë edhe disa zyra të tjera, cilat do të përdoren për funksionimin e Partisë Demokratike gjatë fushatës. Ai nuk do të tentoj të kthehet në selinë e madhe të marrë nga Berisha, edhe pse ligjërisht i takon. Ato zyra, ato seli të demokratëve, të dhëna Partisë Demokratike, si pas ligjit, do duhet në fakt të lirohen. Me gjitha të më shumë se Selin, sfida më e madhe Ali Bejajt, janë emrat e kandidatve për krye bashkjak. Këtë të hënë u diskutua mbi 3 orë. Nëse Partia Demokratike Zyrtare do të nxjerrë 61 emra për krye bashkjak, apo do të lërë dhe vakanca për të favorizuar kandidatët e foltores. Diskutimi i sotëm ishte për emrat për këshilltar dhe kryetar bashkie. Sigurisht ju e dini fare mirë që ka një vendim të kryesisë, të kolegjit të kryetarëve,
datën 2 dhe 4 nëntor të vitit kaluar, që ka marrë këtë vendim, sigurisht në përfundim asaj, do të ketë një vendimarrje finale, siç statuti i Partisë Demokratike e kërkon të kryesisë së partisë. Nuk pati një përgjigje për tre bashkitë mëdha, Tiranën, Elbasanin dhe Durrësin, nëse do të rivalizojnë Berishën. Procesi, siç unë thash pak më parë, është i proces i cili është në vazhdim, që nëse ka kandidat të cilët janë identifikuar si tillë nga procesi i primareve të zhvilluara nga po quaj grupi i rithemelimit dhe që duan vendosin të jenë në këtë logo, sigurisht janë të mirëpritur. Por Ali Behaj problemin mund ta ketë, jo me refuzimet e ftesave që bën ndaj foltores, por me degët e PD-s që mund t'i bashkohen asaj. Rreth një orë pas daljes së publike, alarmi i parë erdhi nga dega e PD-s së Vau Tudejës. Duke qenë se deputeti i zonës Zef Hila është një kandidat që ka pasur mbështetje në të dyja përçeset e primareve, të shprehim vullnetin tonë për të mbështetur kandidaturën e tij si kandidat unik i të gjithë demokratëve të Vau Tudejës për zgjedhjet vendore të 14 majit. Pa dilema ishte Ali Behaj, vetëm kur foli për Berishën dhe etiketimet që përdor ndaj tij, i u përgjigj me të njëjtin fjalor. Vegël mund të jetë kushdo, ai i cili për një arsye ose tjetrën të mund t'i marrë demokratët të çojnë në një parti të majtë. Me një parti e cila në 2013-ën bashkunoi fort me Edi Ramën. Fjalën e pati për Ilir Metën që pavarësisht se ka logo koalicioni me Berishën, vazhdon të jetë në krah të kandidatëve të foltores me siglën dhe ngjyrat e flamurit të tij. Këtë të hënë Meta ishte në takime në Elbasan, duke patur në krah dhe para të tyre Luciano Boçin. Edhe unë e dua këtë dhe kryetari i partisë e do. Lajmi për shitjen e Bankës Zvicerane Credit Suisse tek UBS për shkak të falimentit ka shkaktuar lëkundje në sistemin financiar ndërkombëtar, kryesisht kanë pasur humbje në bursat bankat europiane të Francës dhe të Gjermanisë. Kjo ka trembur investitorët që të depozitojnë para në banka nën hijen edhe të krizës financiare të vitit 2008. Ekonomia botërore që për asaj kohe ende nuk e ka marrë veten plotësisht. Pas njoftimit se banka më e madhe zviceriane UBS do të blej për 3 miliard franga bankën rivale Credit Suisse, e cila po përballej me vështirësi ekonomike, ka ndikuar në rënjën e ndjeshme të aksioneve evropiane. Indekset kryesore franceze dhe gjermane raportohet se janë prekur më së shumti. Banka gjermane Deutsche Bank ra 4%, ndërsa ajo franceze BNP Paribas me 3%. Megjithëse aksionet në të dyja kanë rikuperuar disa humbje. UBS Bank, që ra dakord të blinte rivalin e saj problematik Credit Suisse, tani ka rënë 8% krahasuar me një rëshqitje të mëparshme prej 13%. Nga ana tjetër, aksionet e Credit Suisse raportohet se janë zhytur më shumë se 60%. Analistët kishin paralajmëruar një rënje të konsiderueshme. Marrëveshja e minutës së fundit të së dielës vlerësoi Credit Suisse në më pak se 3.15 miliard dollar, një shumë herë më e vogël nga 8 miliard dollar sa ishte vlerësuar të premten. Me investitorët të shqetësuar, aksionet në rënje dhe njësër banka që me sa duket po arrin në prag, frika për një krizë financiare globale të vitit 2008 është në rritje. Megjithatë, Lord Turner, i cili drejtoi mbikëqyrësin financiar të Mbretërisë së Bashkuar në atë kohë, tha për mediat se nuk pritet të ketë një tjetër krizë. Ai vuri në dukje se bankat kanë shumë më tepër kapital këtë herë dhe janë ndryshe nga viti 2008. Po pse bankat perëndimore po përballen me probleme financiare? Ekspertët sqarojnë se gjithë kjo është shkaktuar në sfondin e një ndryshimi të madh global, siç është rritja e prerjes të kostove të huamarrjes gjatë vitit të kaluar. Bankat qendrore në mbar botën kanë rritur normat e interesit në një përpjekje për të lehtësuar inflacionin. Kjo rritje e normave ka goditur edhe vlerat e investimeve të sigurta, në të cilat bankat mbajnë një pjesë të parave të tyre. Kjo nga ana tjetër ka ndikuar në besimin e investitorëve dhe në çmimet e aksioneve të bankave. Në këtë mënyrë, dy banka të mesme amerikane të fokusuar në sektorin e teknologjisë, Silicon Valley Bank dhe Signature Bank, u rrëzuan në fillim të këtij muaji. Në Shqipëri nuk pritet që të ketë ndikim serioz nga kriza financiare e disa bankave në SBA dhe në BE. Ekspertët thonë se këto banka nuk kanë lidhje me sistemin bankar në Shqipëri, i cili është i fokusuar në dhënien e kredive dhe jo në investime. Por shqetësim mbetet rritja e kredive të këqija.
Kriza financiare që ka përfshirë bankat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europë nuk rrezikon sistemin bankar shqiptar. Eksperti Mateo Spahos qaron se këto banka nuk kanë asnjë marrëdhënie me sistemin bankar shqiptar, ndërsa vështirësitë e tyre financiare janë të lidhura me investimet e gabuara që ato kanë bërë. Nuk ka dhe nuk do ketë impact në raport me bankat e falimentuara në Shtetet e Bashkuara dhe me bankën në vështirësitë madhe që është Credit Suisse në Zvicër. Ndonë se janë banka globale, nuk kanë interese të drejtë për drejta në Shqipëri, investime, dhe nga në tjetër, nga në Shqipëris, nuk rezulton që bankat të jenë angazhuar në veprimtari në blerje, bonosh e kështu me radhë, me këto banka. Spaho thot se tashmë është në diskutim edhe marrja e masave më të rrepta për sigurimin e depozitave në banka. Kujtoj, kemi një ligj për sigurinë e depozitave, e cili po mendohet për ta zgjeruar mbrojtjen nga 2.5 milion lektoreja deri në 10 milion lektoreja. Do shikojmë nëse kjo do ndodhi, por gjithsesi, fondi sigurimit të detyruar që bankat e nivelit të dytë paguajnë drejt bankës qendrore ka më shumë para nga që kemi depozita në sensin e garancisë që duhet të ketë. Në këtë sens, sistemi bankar shqiptar është jo vetëm i sigurt, por edhe i qetë në raport me krizën që po shikojmë në shtetit, që ka një tjetër origjinë. Eksperti sqaron se sistemi bankar shqiptar tashmë mbetet i rrezikuar nga rritja e nivelit të kredive të këqija. Individët nuk do kenë prirje një të marrin kredi të reja, dhe ata individë që kanë marrë kredi me norma të luhatshme, gati të gjitha kreditet dhe ato hipotekore të tilla janë. Gjithë do të thotë që një rritje me 0.5% të normës bazë të interesit për një kredi 20 vjeçare, 10 milion lektoreja, nuk kupton 60-70.000 lek interes mujor shtesë për të paguar për një familje të vjetra. Dhe në këta aspekt është një shtrëngim bugjeti dhe sidomos ato që janë bizneset që kanë marrë kreditë më dhe do të ndjenë këtë problematikë. Kështu që gjasat për të rritur kredit e këqia ka. Banka e Shqipërisë ka paralajmëruar se do të miratoj të tjera rritje të normës bazë të interesit, e cila tashmë është në nivelin 2.75%, fakt ky që do të reflektohet në një shtrëngim të mëtejshëm të kredive në vend. Me urdhër të SPAK është arrestuar ish-punonjësi i Agjencisë së Trajtimit të Pronave në Tiranë me akuzën e korrupsionit. Prokuroria e posaçme thotë se janë faktuar 14 raste kur Ilir Kapetani u ka marrë rushfet qytetarëve të ndryshëm për dhënien e kompensimit të pronave që ata i kishin trashëgimi. Arrestohet një ish-punonjës i Agjencisë së Trajtimit të Pronave në Tiranë pasi akuzohet se ka marrë para nga disa qytetarë të thjeshtë në mënyrë që ata të merrnin kompensimin e pronave. Në pranga, me urdhër të SPAK-u vu Ilir Kapetani, 54 vjeç, me detyrë inspektori shqyrtimit të dosjeve pranë kësaj agjencie. Hetimet ka nisur që në vitin 2021 dhe sipas prokurorisë së posaçme janë dokumentuar të paktën 14 raste ku Kapetani u ka marrë qytetarëve të ndryshëm trashëgimtar të ish-pronarëve shumë aparash në shkëmbim të pretendimit për të siguruar kompensimin financiar gjatë trajtimit të kërkesave të tyre për kthimin dhe kompensimin e pronës. Për 54 vjeçarin, gjykata e posaçme kishte caktuar në mungesë masën arrest në burg. Si pjesë të kësaj dosjeje, po ndiqen penalisht edhe 9 prej qytetarëve, nga të cilët 2 janë me masë arrest në shtëpi, një me ndalim të daljes jashtë shtetit dhe 6 persona të tjerë po hetohen me detyrim paraqitje, ndërsa një tjetër qytetar është shpallur në kërkim. Ilir Kapetani dhe qytetarët që i kanë dhënë atij shuma të ndryshme parash akuzohen për korrupsion. Ish drejtori i doganës së Fierit, Arlin Lagji, ka shkaktuar 2 aksidente në Vlorë në një harg të shkurtër kohor. Pas ditën e së hënës, me automjetin e tij tip Volkswagen, 45 vjeçari ka përplasur një grua e cila po ecte në rrugën transballkanike. Në përpjekje për t'u larguar nga vendngjarja me shpejtësi, pak metra më tutje, 45 vjeçari ka shkaktuar një tjetër aksident. Ai është përplasur me një makinë tip Peugeot duke lënë plagosur rënd shoferin 63 vjeçar. Dy të aksidentuarit ndodhen në spitalin e Vlorës, ndërsa është shoqëruar në komisariat
autori. Mësohet se Arlind Lagji është shkarkuar nga puna si drejtori i doganës në Fier disa muaj më parë. Nuk dihet ende nëse 45 vjeçari ishte në timon nën efektin alkoolit. Një mekanik ka humbur jetën në kurbin teksa punonte, ngjarja ka ndodhur pas ditën e së hënës, teksa 45 vjeçari Albert Mamli po punonte poshtë një kamioni në servis automjetesh në fshatin Laç. Dyshohet se aksidentalisht kamioni e ka zënë poshtë dhe përpastoi mekaniku ka ndërruar jetë. Grupi hetimor vijon hetimet për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Vinda Karadaku. Presidenti i ardhshëm i Malit të Zi do të jetë një pro-europian. Dy kandidatët që kanë dalë në balotazh, Milo Djukanovic dhe Jakov Milatovic, janë mbështetës të linjës progresiste. Favoriti i kryeministrit në ikje, Dritan Abazovic, në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale pas dy javësh, duket se është Milatovic. Mali i Zi mund të ketë një president pro-europian. Të paktën kjo është ajo çfarë pritet nga rezultati i raundit të parë sa i përket zgjedhjeve presidenciale atje. Ish-ministri i ekonomisë Jakov Milatovic, kandidat i lëvizjes qytetare Evropa Tani, arriti të siguroj 29.3% të votave përballë presidentit aktual Milo Djukanovic, kandidat i Partisë Demokratike të Socialistëve, i cili mori 35.4% të votave. I treti me 19.1% të votave u rendit kandidati i Frontit Demokratik Pro-Serb, Andrija Mandić. Asnjëri prej 7 kandidatëve për president në Malin e Zi nuk arriti të merrte mbi 50% të votave, duke bërë kështu që Djukanovic dhe Milatovic të shkojnë në balotazh përballë njëri tjetrit në 2 prill. Presidenti aktual Milo Djukanovic, një politikan veteran i Malit të Zi, i cili ka shërbyer në postet më të larta për 33 vite, duket se nuk do ta ketë të lehtë të siguroj një mandat të tretë. Kjo pasi mbështetja për rivalin e tij pro-europian, Jakov Milatovic, duhet thënë se solli surprizë për skenën politike në Malin e Zi. Ajo çfarë gjithashtu mund të rrëzojë Djukanovic është edhe një koalicion mes Lëvizjes Qytetare Evropa Tani dhe Frontit Demokratik Pro-Serb. Duke llogaritur votat të cilët kandidatët Jakov Milatovic dhe Andrija Mandić morën së bashku në raundin e parë, të cilat janë mbi 42%, Djukanovic mund të jetë i kërcënuar. Pas përfundimit të raundit të parë, kandidati i Frontit Demokratik Pro-Serb Andrija Mandić u shpreh se mbështet kandidatin pro-europian Jakov Milatovic. Mandić i bëri thirrje mbështetësve të tij që në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale të votonin për kandidatin e Lëvizjes Qytetare Evropa Tani. Balotazhi i 2 prillit pritet të vendosë kush do të jetë presidenti i Malit të Zi mes Djukanovic dhe Milatovic. I dërguar i posaçëm amerikan për rajonin ka deklaruar se për marrëveshjen e Ohrit nuk ka rëndësi në nënshkrimi ose jo nga palët, dhe asnjëja reciproke Kosovë-Serbia i theksoi se marrëveshja në vetvete është një detyrim ligjor, ndërsa Escobar tha se modeli në asociacionit e vendos vet Kosova. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar i quajti marrëveshje të rëndësishme dhe historike atë mes Kosovës dhe Serbisë, që u arrit të shtunë në Ohër. Sipas tij, mungesa e nënshkrimit nga palët nuk ndryshon asgjë dhe të dy shtetet kanë obligime ligjërisht të detyrueshme. Zëvendës ndihmës sekretari i Shteteve të Bashkuara për çështje europiane dhe euroaziatike tregoi edhe për detyrimet kryesore që rrjedhin për palët. Nga ana e Serbisë është fillimi i njohjes së disa dokumenteve të Kosovës, simboleve të tjera shtetërore dhe dokumenteve të identifikimit dhe gjërave të kësaj natyre. Për Kosovën, është rëndësishme që ata të fillojnë hartimin e versionit të tyre të asociacionit të komunave me shumicë serbe, por ka dhe shumë obligime të tjera, por mendoj se këto janë më të rëndësishmet. Mungesën e nënshkrimeve nga palët në këtë marrëveshje, zyrtari i lartë amerikan nuk e sheh si shqetësuese. Sipas tij, firma mbi marrëveshjen e dakorduar nuk kanë qenë çështje kryesore në Ohër, por për afrimi i qëndrimeve dhe marrja përsipër e obligimeve. Nënshkrimi nuk ishte çështja, ishte obligimi që të dy vendet e morën vetë, mirë kuptimi i qartë nga të dyja palët, se çfarë pritet dhe çfarë do të merrte secili vend. Pra është një marrëveshje në çdo aspekt.
Escobar deklaroi se rruga europiane për të dyja vendet është kushtëzuar nga zbatimi i marrëveshjes së arritur në Ohër. Ai tha se Shtetet e Bashkuara do të monitorojnë dhe asistojnë në realizimin e obligimeve për të dyja vendet. Ai u shpreh se dialogu mes dy vendeve do të vazhdojë me takime të nivelit të lartë, ndërsa pret që plani për normalizim do të funksionojë. Sipas tij, qëllimi i marrëveshjes së Ohrit nuk ishte njëja reciproke. Duke u kthyer çështjes së asociacionit të komunave me shumicë serbe, Escobar tha se për modelin do të vendos Kosova. Ideja se si duket asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk varet nga Shtetet e Bashkuara, i takon popullit të Kosovës në bisedim me serbin. Zyrtari amerikan u shpreh se ka ndikim keqdashës rus në procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë përmes dezinformatave mediatike dhe në internet, por edhe duke mbështetur ekstremistët e djathtë në Serbi, të cilët disa herë kanë protestuar kundër planit evropian dhe shpesh edhe në mbrojtje të Putinit, presidentit rus që është zyrtarisht i kërkuar nga drejtësia ndërkombëtare për krime lufte. Kemi mbritur kështu në fund të këtij edicioni informativ, por për më tepër lajme dhe informim në Korale, ju ftoj të vizitoni webfaqen abcnews.al ose mund të na dëgjoni në valët e radios ABC 105 FM. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.